Përshëndetje shikues të ndëruarjen e me edicionin e zgjëruar të lajmeve të orës 15 në radiotelevizionin e Kosovës. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar buxhetin për vitin 2021. Projekt buxhetin para ekzekutivit e prezantoi Ministria e Financave Hykmet e Bajrami, derisa tha se buxheti për vitin e ardhshëm do të jetë 2.4 miliard euro. Bajrami tha se të gjitha parashikimet buxhetore shoqërohen me pasiguri për shkak të situatës me pandeminë COVID-19, e cila mund të përketsohet. Ekonomia mund të tkurret për 6.7% deri në fund të këtij viti, ndërsa gjatë vitit 2021 pritet të rritet për 5.2%. Ndërkohë, qeveria e Kosovës miratoi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes financiare për IPA 2020 ndërmjet Kosovës dhe BOE-s, ndërsa në vazhdim të mbledhjes qeveria ia ndau KÇZ-s 138.000 euro për zgjedhjet në Mitrovicën veriore. Kryeministri Abdulla Hoti ka thënë se buxheti i miratuar për vitin 2021 do të kthej ekonominë e vendit më mirë se që ka qenë në vitin 2019. Në një konferencë të përbashkët me Ministrën e Financave, Hykmet e Bajrami ka thënë se buxheti parashë shpenzime më të larta se në vitin 2019. Jam tepër i kënaqur me këtë draft buxhet, i cili e kthen buxhetin edhe ekonominë bashkë me të në vitin njësoj, në fakt pak më mirë se sa që ka qenë në vitin 2019, kur ka qenë një vit pra i zakonshëm i zhvillimeve ekonomike edhe fiskale që krahasu me vendet tjera në region edhe me vendet në Evropë, cilat janë kthy 5 vite mrapa sa i përket edhe ekonomisë edhe buxhetit të tyre. Vendi ynë po kalon në për një periudhë të vështirë për shkak të situatës pandemike COVID-19, shumë qytetarë të Republikës së Kosovës kanë humbur jetën dhe ekonomia është goditur fort. Megjithatë, ne kemi bërë përpjekjet maksimale që gjatë kësaj periudhe, si Ministria e Financave gjatë kësaj periudhe 5 mujore t'ju dalim në ndihmë së bashku me zyrën e kryeministrit dhe ministrit e linjës, t'ju dalim në ndihmë qytetarëve dhe bizneseve brenda kapaciteteve tona financiare. Dini që ekonomia është e vogël, buxheti është fragil dhe jemi varur shumë edhe nga financimet e jashtme dhe të brendshme në mënyrë që të mund t'i adresojmë kërkesat me gjithë se nevojat kanë qenë me të mëdha dhe jemi të vetëdijshëm për këtë. Të nderuar shikues, në kuadër të këtij edicioni të lajmeve do të flasim për miratimin e projekt buxhetit për vitin 2021. Të ftuar kemi ekspertin e ekonomisë dhe ish-kryetarin e Odës ekonomike Safet Gërxhaliun. Përshëndetje dhe mirë se ardhët zoti Gërxhaliu. Mirë se gjeta, më përftesën. Atërë, si që paralajmrua Ministria Bajrami, ka paralajmruar se ekonomia do të të kurët për 6.7% diri në fund këtë vitë, ndërsa gjatë vitit të ardhshëm pritet që të rritet diri në 5.2%. Qëfar me ndonjë se a do të bëhet kjo rritje prej 5.2% vitin ardhshëm? Në rrënë parë duhet të kuptohet që më vjen mirë që sot është debatu për një projekt buxhet të tillë. Në rrënë të dy duhet të kuptohet që është fillimi i parë një rrugtim të gjatë, sepse këtë vendim të qeverisë e pret vendimin e parlament dhe me siguri do të ketë konfrontime, dhe ajo që e bënd të veçan këtë ligjësh fakti që përmeratohet në kohën kur agresiviteti politik mes partijeve politike qoftë në opozit është në kulminim dhe jo vetë në opozit për në mes partnerit të koalicionit. Duat të dëshiroj që një rami ekonomike në këtë vit tjetë vetëm 6.7%, mi po indikacionet janë vërtet mjafshesuse dhe për vitin tjetër do të të shumë qka e lidhë ngush me pandemin dhe zgjatin e pandemis. Në këtë drejtim besoj që ka qenë një vit mjafshidus dhe këto sfida dhe bakë në vitin tjetër. Më ndonë se dhe të arrijet kjo rritje prej 5.2%, ashtë si që ka parashkuar në një të kemi të kurje të tyrave, qoftë në doganët e Kosovë, qoftë në atë këtë, në këtë tim vërtet duhet një rigorizitet dhe duhet një rirënditje gjithë akterve relevant që të arrijet kjo rrimëkëmbje ekonomike. Mi po, në këtë konsolacion politik do tjetë shumë sidus edhe shumë e vështirë, e dyshiroj për hirtë qytetarve, e dyshiroj për hirtë Kosovës, por indikatorët janë një fqetsus. Qëfar i kishë sugjeruar ju për shambull qeverisë, ku do të duhet të koncentrohej ky projekt buxhet investimin i këti projekt buxhekti për këtë periud? Në rrënë parë familjet për ftesën dhe nga ftesa ju e ledzova dyherë këtë dokument dhe definitivisht ajo që ka është më shqetsus është fakti që për rrimëkëmbje ekonomike ka të para pare vetëm 180 milion euro. Dhe në këto 180 milion euro janë edhe do thotë gjitha shpenzimet në aspekti mjekësis, për ndaj besoj që orientimi duhet jetë jo në asfalt, jo në autorrug, po në mbështetje të zhvillimit ekonomik, në mbështetje sektorit privat, në mbështetje të inov
inovacione mbi të gjitha në edukim, sepse kjo është e vetmja garancë. Kam ndërruar që në këtë lexim të këtij dokumenti e shenjë një përçarje politike, do të thotë dhe një anim i partive politike nga ku vinë dhe ku e kanë gjenezën e votuese, dhe një gjë e tillë besoj që e dëmton këtë realitet të krijuar në Kosovë, sepse për shtet duhet të bëhet më tepër se sa të mbron interesat e partive politike dhe interesat e grupeve të caktuara të interesit. Zoti Gorxhaliu, desha të pyes se si komentoni deklaratat e ministrit të drejtësisë ri lidhur me 300 milion euro gjoba nga gjykata e arbitrazhit. Me thanë të drejtën, kam qenë i habitur me guximin e tij që del në konferencë për media të shpalosin gjë të tillë. Në rend të parë nuk duhet gjëra të paraprihen, në rend të dytë nuk duhet prejudikim, në rend të tretë, duke pas parasysh faktin që në Kosovë mungon sundimi rend i ligjit, letë hapësirë për spekulime të ndryshme se a mos po dihet paraprakisht vendimi i gjykatave dhe vendimit për gjoba që po i bën Kosovës mos po ndahen mes partive të caktuara politike dhe grupe të interesit. Prandaj besoj që nëse ka pas arsye për ndonjë interpelancë, kish pas arsye për një sqarim të tillë, vërtet është një guxim që unë kam ndrohtë që kisha mujtë me përballu, është ndoshta në nguti, mi po para praktisht po ngrit pa dia të prejudikohet gjoba dhe sasia e gjobës, është diçka që dëmton Kosovën, i motivon kundërshtarët e Kosovës, por ju shenë shumë atë për ata që e din që sëndimi i rëndë dhe i ligjit në Kosovë është pika me dopt. Të kthejmë edhe njerë të projekt bugjeti prej 2.4 miliard eurosh. A mund të nga trebën edhe njerë, a mendoni ju se shuma e këti bugjeti është e mjaftueshme për të ju, për qytetarët e Kosovës? Duhet të kuptohet që kjo është një bugjet më tepër i një stabiliteti social, se jo zhvillimor. Nuk mund të ketë zhvillim ekonomik në qoftë se bugjeti paraprakisht është vetëm në tri kategori shpërndar dhe është më tepër do të thotë i natyre sociale. Por ajo që ka është më shqyrse është fakti që këto gjitha janë zotime, sepse të arrijet kjo shumë pri 2 miliardë 400 milionë euro duhet vërtet performancë, duhet disiplinë financiare dhe duhet indikatorët ekonomik ta kenë atrendin e dëshiruar. Lënë për të dëshiruar, po dëshiroj të kalojnë në parlament, po prapë po them me këtë konstelacion politik do të jetë shumë e vështirë, sepse në Kosovë për fat të keq shumë më tepër luftohet për pushtet sa për shtet, shumë më tepër mbron interesat e partive politike sa të qytetarëve dhe kjo po e dëmton rrugtimin drejt ardhmërisë të qytetarëve të Kosovës. Zoti Gorxhaliu, për shkak të pandemisë COVID-19, madje edhe ekonomitë më të mëdha globale janë duke u përballur me vështërsi të mëdha. Së fundmi Franca ka shpallur prap bllokim total të shtetit, rrugës së tillë është duke shkuar edhe Gjermania. Çfarë mendoni ju në rast se duhet të bëhet edhe një tjetër, të themi ashtu, mbyllje? Si do të ndikoj kjo dhe si ka ndikuar deri më tani kjo mbyllje? O, e keni prejtë një temë mjaft interesante dhe mjaft aktuale. Në rrënë parë duhet kuptohet që gjitha këto vende kanë, do thot, komoditetin që të bëjnë mbyllje ose të evitojnë efektet ose do të thot negativitetin pandemisë, sepse për biznes, për qytetarët, për ekonomi kanë bërë më tepër. Kanë bërë që shumë vende do të thot kanë dhënë mjete në forma të ndryshme vetëm për të qenë dorë e arsyes për të mbështetur qytetarët e atyre vendeve dhe bizneset në Kosovë. Për fat të keq, ne edhe në tutje jemi me atë pakun emergjente të marsit 2020, ligji për rimëkëmbje ekonomike është votuar në lexim të parë dhe në tutje pritet ato lexohet dhe derisa do ta kemi një konsolidacion të tillë dhe një mungesë ndihmës për qytetarët dhe për biznese, mbyllja kishme qenë vetëm një thellim i katastrofës ekonomike në Kosovë. Rekomandimi im kishme qenë disiplinë dhe masa gjithsesi për mbyllja asesi. Zoti Gorxhaliu, pasi që prapo kthehemi te situata me COVID-19, a mendoni se mund të ndodha apo mund të vijë, ndoshta mund të përballemi prapë me një mbyllje të ngjashme? Si mendoni se do të ndikojë kjo situatë në bizneset dhe ekonominë e përgjithshme? Sidomos në bizneset private, pasi që e dim që ato janë ndikuar më së shumti. Vetë fakti që në këtë periudhë kohore në mënyrë legale kemi më tepër se 40.000 qytetarë të papunë si ndikim i pandemisë është alarmi i parë, në rreth të dytë që kemi një numër të madh të bizneseve që po shuhen është alarmi i dytë dhe e treta që është më interesant, shpirti i Kosovës është marrë gjithmonë nga diaspora. Nuk mjafton gjithmonë të presim nga diaspora vetëm tolla përmes institucioneve financiare. Ndihma më e madhe e tyre ka qenë qëndrimi i tyre në Kosovë dhe ajo si vjet i mungon Kosovës. Prandaj nuk e ditim, po e them, është koha kur duhet të evitohen gjërat dhe jo të kemi mbyllje, sepse mbyllja do të jetë fatale dhe nëse do ta kemi një val të ri me 2 muaj apo 3 muaj mbyllje, atëherë vërtet 2021 do të jetë ndoshta një vit edhe më sfidues se sa vetë viti 2020, që është vit i karakterizuar me COVID-19.
Zoti Gërxhaliu, çfarë kishit propozuar, çfarë hapash ish dashur të ndërmarrë qeveria në rast se duhet të bëhet një mbyllje për shkak të rritjes së infeksioneve në ditët e tashme, siç po e shohim se ka një rritje shumë të madhe të infeksioneve. A duhet të ndërmirret prapë të shkojmë një mbyllje apo take away siç ka qenë më herët, apo duhet të vazhdohet në mënyrë si është duke u vazhduar deri më tani, duke i lënë të hapura bizneset? Pra, ndërën parë duhet kuptohet që ka nevojë për një komunikim dhe për një dialog të mirëfillt publiko-privat. Ndërën të dytë duhet të vërtet të gjithë aktorët relevantë që kanë përgjegjësi për këto masa të jenë të njerëzit, dhe ndërën të dytë duhet vërtet të ketë disiplinë dhe kontroll. Pra po e them, nuk i pushton as qytetarët as bizneset nëse i përmbahet rregullat të institutit kombëtar të shëndetësisë, dhe një rrugë e tillë do të jetë ajo që do ta shpëtojë Kosovën. Është e vërtetë që Kosova nuk e ka shpallë gjendje jashtëzakonshme, por është gjendje emergjente, dhe kur kemi situatë emergjente duhet një rirënditje dhe bashkërënditje aktorëve relevant, dhe jo gjithmonë të jemi ata që më tepër pengojmë se sa të ndihmojmë. Një ekonomi e brisht, një ekonomi në rramje, një ekonomi që indikatorët i ka vërtet shqetësues, po do të mbyllet edhe besoj që kishme qenë një fundosje që kishme qenë shumë e vështirë të kthehet dhe të rikthehet, edhe nga fakti që dora e shtetit pothuajse nuk është vërejt fare në ndihmë të sektorit privat dhe të qytetarëve të Kosovës. Zoti Gërxhaliu, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Kënaqësi si gjithmonë. Kryeministri Abdulla Hoti ka folur sërish për shuarjen e task forces anti-korrupsion në policinë e Kosovës. Kreu ekzekutivit ka thënë se për shuarjen e këtij mekanizmi frikë mund të kenë vetëm ata që e dinë se do të shkohet gjërave deri në fund. Hoti tha se ky vendim nuk mund të ndikojë në procesin e liberalizimit të vizave, ndërsa zërat për këtë i quajti spekulime. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton se nga sot ka filluar periudha aplikimit për regjistrim për votim jashtë Kosovës për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Podujevës dhe të Mitrovicës së Veriut. Afati për aplikim përmbyllet me 7 nëntor. Gjatë kësaj periudhe, shtetasit e Kosovës më të drejtë vote që jetojnë jashtë Kosovës dhe që u takojnë këtyre dy komunave mund të aplikojnë për regjistrim për të votuar përmes postës. Zgjedhjet në këto komuna janë paraqitur të mbahen më 29 nëntor. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike apo ka shpallur të dhënat e fundit sa i përket situatës me COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Sipas këtij instituti, nga 1608 mostra të marra kanë rezultuar 418 raste pozitive me COVID-19, ndërkësh brenda 24 orëve janë raportuar 4 raste të vdekjes. Gjithashtu janë raportuar edhe 67 të shëruar. Komunat me më së shumti raste pozitive vazhdon të pri Prishtina me gjithsej 188 raste pozitive. Kosova është në negociata me Bankën Botërore për sigurimin e vaksinës anti-Covid, këtë ka bërë të ditur Ministrja e Financave Hukmete Bajrami të premtën në një konferencë për media. Na është bërë një prezentim i një numrit të madh të vaksinave, por 11 prej tyre janë në fazën finale të testimit. Tani unë nuk mund të them se cila do të jetë vaksina, sepse ne nuk kemi vendosur qysh tani, po kjo vaksinë do të jetë certifikuar nga institucionet ndërkombëtare shëndetësore, do të duhet të jetë e testuar, e certifikuar për të përdorur kundër Covidit, dhe kjo është një pako e vaksinave që Banka Botërore do e blej për një numër të madh të shteteve. Nuk do të bëhet prokurim në mënyrë specifike për Kosovën, por do të jetë domethënë për një numër tepër të madh të shteteve, e po e them. Në takimin e fundit, pjesëmarrës kanë qenë më shumë se 50 vende, të cilët kanë shprehur interesimin që këtë furnizim ta bëjnë përmes Bankës Botënore. Banka Botënore është bankë, normalisht që kjo do të bëhet përmes kredive, dhe jo përmes, domethënë, donacioneve, mirë po kushtet janë shumë të favorshme. Tani sa ju përket specifikave të vaksinës, normalisht që Ministria e Shëndetësisë me gjithë personelin dhe ekspertët shëndetësor në Kosovë ata do e kenë pjesën. Ne si Ministri e Financave do e menaxhojmë vetëm mënyrën e huamarrjes dhe të bërjes pjesë në këtë projekt. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka vizituar klinikën e onkologjisë, nga aty ofroi përkrahjen institucionale për të gjitha gratë që janë të prekura me kancer. Ndërsa drejtori i klinikës së onkologjisë Ilir Kurtishi tha se deri më tani kanë kryer mbi 200.000 shërbime për këto muaj. Ta kisha llogaritë si ditën e fundit, po si çdo ditë që ta përdorim jo vetëm në aspektin e sensibilizimit, të përkrahjes, parandalimit, e një smundje cila është e rrezikshme për jetën e njerëzve, në këtë rast femna, dhe luftën kundër kancerit gjirit. Bashkërisht me personelin shëndetësor,
po shohim për së ardhmen me çdo ditë, angazhimin e tyre, trajtimin, mundësitë për të avancuar në shërbime, në infrastrukturë, gjitha këto si të mira, të përbashkëta, të cilat duhet të realizojmë në ruajtjen e shëndetit publik dhe në luftimin e kësaj smundje e cila është rrezikshme për mbar njerëzimin dhe sidomos për motrat, gratë dhe nënat tona, si diçka më shumë ndoshta për te morales dhe angazhimit institucional. Atëherë, këtë vit, do deri në shtator 2020, kemi regjistruar rreth 250 femra të reja, raste të reja me kancer gjiri, që në krahasim me vitin e kaluar është dikun 10% më pak. Kjo për, jo, që do thotë që nuk do thotë që s'ka kancer të ne, po janë vënë ndoshta raste të pak për arsye të pandemisë dhe mundësia diagnostikimit dhe intervenimit kirurgjik është shtyr. Mirë po, gjitha të raste cilët janë diagnostifikuar, gjitha të kanë marrë trajtimin adekuat në klinikën tonë, dhe deri në këto momente kur ne flasim, ne si klinikë kemi kryer mbi 200.000 shërbime, 200.000 lloje të ndryshme të shërbimeve dhe vazhdojmë të jemi dot në krye të detyrës. Ne gjatë gjithë kohës kemi kryer dot edhe mjekimin me ilaçe dhe mjekimin me rrezatim me probleme të vogla në fushën e rrezatimit kur për arsye të aparaturës e cila është nga pak e vjetër kemi pas ndonjëherë edhe ndërprerje të punës përkohësisht. Po me përkrahjen e Ministrisë së Shëndetësisë ne kemi vetëm një aparat e kemi kontraktuar dhe mbas dhënave të fundit që na tha ministri, edhe aparati tjetër do të vitin tjetër do të jetë dhe nga viti 2021 trajtimi me rreze do të bëhet në Kosovë modern, më i mirë se ç'është tash dhe më kvalitativ. Arjeti grave të Kosovës ka hapur ekspozitën Dhuna nuk fshihet brenda mureve. Kjo ekspozit ka për qëllim të arsyetimin e qytetarëve në lidhje me dhunën në familje dhe t'i njoftoj ata për së afërmi me përgjithësi që institucionet të ndryshme qeveritare dhe jo qeveritare kanë ndaj tyre për mbrojtjen nga dhuna në familje. Ekspozita është hapur në sheshin Skënderbeu para teatrit kombëtar në Prishtinë. Dhuna në familjet kosovare tashmë është bërë përditshmëri te jetë e hidhur. Mjerisht, në shoqërinë tonë, personat që përjetojnë dhunë në familje, akoma fshihen brenda mureve të shtëpisë. Vetëm gjatë periudhës mars-qershor në Kosovë ka pasur rreth 40% më shumë raste të dhunës ndaj grave të raportuara në policinë e Kosovës, krahasuar me po të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, thot Adelina Berisha nga rrjeti i grave të Kosovës. Fatkeqësisht ndodhet dhuna në familje, pra një ambient shtëpie ku do duhet që secili antar i familjes të ndihet i sigurt. Po që fatkeqësisht për disa qytetarë të Kosovës shtëpia nuk është vendi i sigurt, po është vendi ku atyre ju cenohet e drejta për jetë dhe ju rrezikohet jeta atyre. Kjo veçanërisht grave dhe vajzave të Kosovës. Berisha bëri të ditur se tashmë raportimin e dhunës në familje mund ta bëjnë edhe qytetarët që janë dëshmitar të dhunës dhe jo vetëm viktimat. Është një zinxhir, nëse ishin në institucionet mbrapa, është një zinxhir institucioneve që kanë për obligim edhe ti ngrisin kapacitetet e grave nëse kanë nevojë trajnime shtesë, edukim shtesë, shkollim shtesë, po njëkohësisht zyrat e punësimit të tentojnë të punsojnë këto. Ne si rjet kemi tentu si vjet në bashkëpunim me disa kompani, biznese private të shohim se çka mujna me bo për me ngrit mundësitë e punësimit për viktimat e dhunës familje. Në Kosovë, në nivel kombëtar, shifrat e paraqitura tërheqin vëmendjen për praninë e fenomenit në përmasa të konsiderueshme. Sipas raportit mbi vlerësimin e programit të Kosovës kundër dhunës në familje, dhuna në familje vazhdon të jetë një nga format e përhapura të dhunës që prekin kryesisht gratë dhe fëmijët. Të dhënat nga policia e Kosovës për rastet e raportuara flasin për afro 1000 viktima në vit që ndihmohen nga institucionet e Kosovës. Në më shumë se 80% të rasteve, viktimat janë gra, të pasuara nga fëmijët dhe burrat e moshuar. Sindikata e nënpunësve shtetëror të viteve të 90-ta me rastin e nismës ligjore nga deputetja Teuta Agjiu lidhur me pranimin e stazhit të punës e të përndjekurve politik nga puna gjatë asaj periudhe, të cilët u dëbuan ndryshëm nga regjimi i atëhershëm për shkaqe politike, apelon tek institucionet që të mbështesin iniciativën e deputetës Agjiu, duke ndaluar diskriminimin që institucionet tash e 21 vjet po e bëjnë ndaj kësaj kategorie. Sindikata kërkon me urgjencë që sa më parë të zgjidhet njohja statusit të punës e të përndjekurve politik. Prokuroria në Gjilan ka ngritur 6 aktakuza për veteranët e rrejshën. Si pas aktakuzave, 6 të pandehurit kanë vënë në lajthim Komisionin Qeveritar dhe Ministrin për Mirëqenje Sociale, duke plotësuar me të dhëna false aplikacionet e dedikuara për pjesëmarrësit aktiv në UQK. Me rast të pandehurve, u është njohur statusi i veteranove të luftës dhe e drejta në pension mujor prej 170 eurosh.
Të pandehurit si pas komunikatës kanë dëmtuar bugjetin e Republikës e Kosovës në shumë prej 44.810 euro. Lideri institucional e partijak kanë shprehur ngushëllime për vdekjen e kompozitorit të mirënjohur Avni Mulla. Vdekja e kompozitorit të shquar, shqiptar artistit të popullit Avni Mulla, është humbje e madhe kulturës kombëtare, familjes dhe miqëve të tij, ka shkruar presidenti Thaçi në Facebook. Kryeministri Hoti ka thënë se vepra e çmuar e kompozitorit dhe baritonit ton do të jetoj gjatë edhe për brezat që do të vinë. Telegram ngushëllimi për vdekjen e artistit Mulla ka dërguar edhe ministri e kulturës Vlora Dumoshi, me çrast ka thënë se Mulla do të vlerësohet dhe ndërohet për krimtarinë që për dekada me radhë ka sjell jo vetëm në skenën operistike, por edhe në atë këngës në festivale të ndryshme. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.